Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nderuar xhamat, mirë se keni ardhur sonte që shfrytëzojmë rastin të më thonë që jemi edhe një Muharram i vitit 1433. Njëherët në këtë tribun, ku merë pjesë ish me shtiju i shkodrës bashkim bajraktare, për cëllën jemi krenarë që jemi bashkim bajesin tonë, njëhet më lejoni që të përshëndet gjithë juve që keni marë pjesë dhe që jeni këtu prezent, si juve vëllezër dhe ashtu juve motra, ndërsa motrave tona, nonave tona, grave tona, Allah është përbleft për targën që ne i kanë përgatit e që ne i kemi hangër sante. Spare, lëni të përshëndes përfaqësuesin e xhamis nga Lugano, qendra kulturore albaneze, Ali Hoxhën e që dhe merë pjesën nga xhami e ti, nga Sebaho përshëndesin Haxhin Lëzim Gecaj me xhamatin e ti, nga xhamia Shtiren përshëndesin bashkë kryetarin Haxhi Isak Mustafën me xhamatin e ti, nga xhamia Rajnohet bashkë përshëndesin imamën e nderuar Mulla Sebetin me xhamatin e ti, dhe i përshëndesin dy haxhilert e vitit 2008, qëllën kemi marë pjesë Haxhi Muzaffer Jasharin nga Rytë dhe Haxhi Qerim Denjalin nga Qyrihi. Të ndëruar vëllezër, para se t'ja nisim me Kur'an, Mulla Recep Gurgurovci, pastaj i japim fjallën mëftijut të Shkodrës, Mulla Bashkim Bajraktarit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم الفاتحة Pashë pëllonin të përshëndesim afëzën të të dashët të ndëruar, afëzë Ramadan Ramadanim, të përshëndesim imamin të të ndëruar e Efendi Recep Gurgurovcin edhe imamin të të ndëruar Mulla Petrit Alimin. Fjallim japim të dashërit të në Alimit nga Shkodra Mulla Bashkim Bajraktarit.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Të ndërruar vëllezër dhe motra besimtarë, së pari selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë ju dhe ne. Kur Allahu don t'i japë dikujt hajër, i zgjat jetën dhe jep mundësi të bëjë punë të mira. Dhe ndoshta është më hajër dhe më e dobishme që të bisedojmë në diçka që hajknajtë Zotin dhe dërguarin e ti, po dhe ne që anë abandobi. Unë këtë hyrje nuk di se si ta shprej, sepse janë për mua janë momente emocionuse, por di të themi se atë që ka më thanë shumë të pejgamberit a.s. Po, Zotin i falë gjunaat e mija, që tjertë nuk mi din, që tjertë mu nuk mi din, i din vetëm Zotin. Edhe me banë matë mirë, se sa tjertë me ndojnë për mu. Pra më të hajtë sësa që të mirë që ka me në tjerë për mundë. Në të vërtet, Zotë si që duke t'i ka bashku disa hajre bashkë në këtë lojnë dajtje, e unë me vëdhezit Macedonisë, qytarët e Macedonisë, po dhe të Kosovës, kam pas fatin të jetoj dhe të përjetoj ma ato shumë kohë, kur kemë qenë studime në Medinë, për një pelu 6 apo 7 vjeçare. Kërë që të më falni, për atë gjuhën të cilën nuk do të di atë mundem, a do të mundem unë me ju atë për cilë atë mesajët si shduhet. Ju kërkojnë ndjesë në është ta për poshtë. Normalisht që shqipë, vetëm se puna është se a do të di unë me unë me ju për cilë. Mas falenit të Allahut, falendroj kryesin e gjamis së Lucernit të shqiptarëve të Lucernit, me çanti kryetarin saj, Zotin Zeovdinin, po dhe antarët e kryesis, dhe një falenderit gjithashtu veçantë ja përcjellje dhe drejtuesve të Fondacionit Rinis Islami, të cilët na krijuan mundësinë të vijmë nga Shqipëria, domethënë na avan besimin e tyre, dhe inshallah shpresojmë ta kemi justifikuar në masë atë lloj besimit, na krijuan mundësinë dhe ta organizojnë po dhe të vijmë. I falenderojmë edhe Haxhi Lulzim Lecin, por edhe Zotin Skënderin në kryetarin, po dhe ato çka punon. Dhe një falenderit veçantë takon edhe Hafizit, Zotëni Ramadan Ramadani, i cili është djetar islam, i shqiptarve, nuk është asë i Maqedonisë, nuk është asë Shqipërisë, nuk është asë dhe i Kosovë, po është i gjithë shqiptarve. Në të vërtetë, unë desha ta filloj këtë bisit ma shumë me një formalitet, po i thamë formalitet, sepse është gati edhe si për procedur ma shumë, që me ju njoftu me bashkimin, si është ashtë për informacion, unë bashkim bajraktari, jam 42 vjeç, i martum, kam tre fëmijë, dy vajza, një djalë, nga Shqipëria, banoj në Shkodër, në origjinë jam nga Postriba, 10 km nga qyteti, dhe jam hoxh, edhe i shala bëham hoxh, në në mëjtë, ato studime teologjike si shumica e këtyre djembe tri kena kry, domethënë, kështu fetare, gjuhën arabe edhe fakultetin e shariatit degën e fikut në Arabisë Saudite, nga vitet 93-2000. Pastaj një periudhë kohë, domethënë, një vjeçare kam qenë imam i xhamis në qytet dikun aty. Dhe tre vite si mësues në Medresen Haxhi Sheshania këto lëndë fetare të shkencave islame. Dhe 2003-2006 kanë qenë në drejtim bashkisë islame të zonës së Shkodrës, e cila përfshin 7 muftinin e Tropojës, të Kuksit, të Pukës, të Hasit, Malsisë Madhe, të Shkodrës, ka qenë një, si më thanë një, ashtu. Pastaj nga vitin 2007 edhe këtej, jam dhe si imam xhami në lagjen Tepe, lagja e qytetit Shkodrës. Po njëkohësisht, do më thanë, jam edhe nxans, student. Dikuj ka qirë me thanë student, i kështot ma mirë në zanësë. Më thanë ma mirë në zanësë, me në zanë. Në magistraturë në Kajro është në fikun, që është e mësënëve qëriatën, edhe vitin e 4 në juridikë, këto drejtësi laike që këtë në Shkodrë. Për ma tepër dhe
të medresejnë e hivzit të Kuranit, në gjithë të shkash një shkollë atje për mësimin e Kuranit, me korrespondencë, me këto mjetet moderne, se në të darësë. Edhe, kaqë përsa, për këtë do më thamë më, thjesht edhe për një oftë, një për një gjatë. A në të vërtit, sparin unë të shërova dhe përfitoj me rastit që t'ju auroj për shumë vjetë vitin e ri i gjri. Inshallah Zoti ju jep mbarësi dhe mirësi, edhe Zoti ju a plotëson dëshirat tuaja dhe ato që atjenë më të hajrit. Sepse në të vërtit, kanë ato që nuk e kanë përjetu këto momente. Pra kanë vdekë dhe nuk kanë pas këtë shansë. Pra ndaj, ne kemi nevojë të meditojmë në atë vit që kaloj. Në ato momente që kanë kalu. Mirë po, normalisht, gjithë të cilit që i din punt, qoftë në fillim të, më thënë, në fund të mujit, në fund të 6 mujorit, në fund të vitit, dikush dhe në fund të javës, pëse jo, e bëjt një bilanç, në lidhë me atë se qëfar ka arrit gjatë javës, mujit, apo dhe vitit. E realisht, ne kemi nevoj një farë bilanç, një farë, dhe më thënë, testimi a bavetit se cilat kanë qenë pozitive tonë dhe negative tonë. Një farë raporti, mund mos jenë me shkrim, po mund jenë me men. Me pa për vitit që ka lejtë 1432, se qëfar suksesesh dhe qëfar dështimesh ose mëndësish kemi pas. Sepse aje cilë nuk i banë bilancë, vitit që ka kalu, aje nuk din, dhe më thanë, se ku i ka pikat e dopta edhe nuk arrinë që t'i korrigjojë ato. Mirë po duke qenë se kemi nevoj për këtë bilancë. Dhe duke qenë se bilanci, arritja, suksesi, po edhe dështimin një të në kohë, vinë nga individi, dhe individi është boshti, themeli i, të më thanë, i familjes, dhe familjen dhe të vetë është boshti i shoqërisë pas individit, unë dëshirova të trajtoj së bashku, duke fillu, po duke këshillu vetë vetën time, po edhe misë dhe dëshanishë që janë këto vëzë dhe mund dhe se të thanë, të trajtoj një temë e cila besoj që ka një interes, ka një preokupim, ka një angazhim, ka një dëshirë në anaj gjemateve, që ka të bajnë me një tematik të familjes. Pra arsyu sepse çështjet e familjes, edhe në Zvicër në veçanti, po edhe në Perëndim, për vetë rrethanat e vështira, për vetë situatat, problematikat, cilat ato nuk i kanë dorë, muslimant nuk i kanë dorë një pjesë, e një pjesë i kanë dorë, mendoa se mund jetë dobishme, qoftë edhe me dy fjalë. A, unë dëshiroj që, dhe më thanë, të mose zgjas bisedin, sepse, dhe më thanë, i menë qërim në rrëshme shenjë, me i sharet së, nuk ka nevojë për fjalë të e përta, edhe unë jam i bindur që edhe ju qoftë burët apo gratë, të meshkët apo femrat, me sigurisht që kanë në marë mesaje, dhe më thanë, e dura për e kësaj bisedin. Pra një edhe temën e titulova, me shembull personal dhe me përgjithësi për një jetë më të lumtur. A tema në vetë ka dy pika. Ka të bëjë me çështjen e shembullit personal në veçantë të bashkëshortit. Pra kjo temë më shumë ka të bëjë edhe me bashkëshortin, pastaj edhe me bashkëshortin. Pra çështja se a jemi ne model me bashkëshortet tona? Dhe e dyta a i mbarti përgjegjësit tona ashtu si duhet. Duke qenë se Allahu i Madhruar e konsideroi familjen, martesën, si lidhje më të fortë, siç është përmendur në Kur'an, e khadna minhun në mithaqën qalila, pra a kemi marrë një besë të fortë, ka qenë e nevojshme, ka qenë e domosdoshme, edhe arsyeshme pse jo, dhe më thanë që të shihet ajo pika e dobë dhe e fort e cila, dhe më thanë, është në këtë lidhjet fort. Ose ma konkretisht, dhe më thanë, cilat janë ato përgjegjësit që bashkëshorti duhet marrin për sipër. Cilat janë përgjegjësit. Nuk ka dyshim që se cili i vogël apo i madh, i bardh apo i zi, i lart apo i afërt, musliman, besimtar, apo dhe qafë, edhe jo musliman, synon përpiqet dhe humbton për suksesin dhe lumturinë e tij. Mirë po në të vërtetë për të arritur lumturinë ose mirësinë në marrëdhënies bashkëshortore, nuk ka dyshim që ka disa elemente përbërës të cilët janë të domosdoshëm.
janë masat të nevojshëm. Dhe nërë elementën bazë që një individ ta njësin barë atë lidhjen martesore, lidhjen familjare, është që të zgjidhi një bashkëshorte të denjë, besimtare, të menqur dhe të nivellit të ti, as ma poshtë, as ma lartë, po që e mundur, po që e mundur, pas taj ato dalimet nuk prishin shumë punë, dalimet e vogla. A për këtu arsye, për zgjedhja e bashkëshortes është elementi bazë. Prandaj edhe suksesi në të është dhuratë dhe peshqesh prej Zotit. Pra suksesi në zgjedhjen e kësaj bashkëshorte. Por edhe dështimi në të është dështim për ato që farë vjen. Mirë po, është e nevojshme të qartësohen që pas këti hapi madhor me pesh dhe me rol, se cili nga bashkëshorë dhe me qanti i kryu familjari ose burri, se që themeni, e ka nevoj të di se qëfar kërkon ai prej vetës, se qëfar kërkon prej bashkëshorës. Qëfar synoj, qëfar kërkojnë ato? Sepse ka dikush që martohet, mirë po, do në e ditë se pëse është martu, po se ditë. Asë nuk edhim se është martu, ba dhe Allah. A një qift, një lidhje familjare, në qofë se qëllimet, objektivat nuk janë të qarta dhe të këthilta, e gjithë puna dhe mund të qkojnë dam. Do të qkojnë dam sepse në rafshin akademik, po dhe në rafshin metodik, në qofë se ti, në gjithë angazhimin tanë, në qofë në familje dhe jashtë sajnë, nuk venos një objektiv, një qëllim të cilin e synon dhe përpijesh të realizosh, gjithmonë ke për të qenë një dështu. Dhe fatkesisht ka është ndodhë të një pjesë edhe muslimanëve dhe muslimanëve. Pra filloj me punu dhe zdyrë asë ku ja filloj, asë si e vazhdojnë, anë fund asë si e përfondojnë. A kjo ndodhë dhe në disa familje. A për post ndodhë kjo, ka nevoj që se cili prej bashkëshorëve, veçanti burri, ose bashkëshorti, të marrin përsi për përgjegjësineve. Mirë po, përgjegjësia e parë për bashkëshortin si drejtues dhe amanetqar për familje, jo pandron, jo komandon, jo udhëhec, jo lider, po amanetqar para Zotit të Shanu, ai ka nevojë ta di se çfarë synon me atë martesën e ti dhe me ato hapa që arim masaj. Duke dit që bashkëshort të dy i bashkon një objektiv, një qëllim, edukimi i fëmijëve, rritja tyre, mbarvajtja tyre dhe mirësit e tyre në këtë botë dhe në tjetërën, ka nevojë që të dy së bashkut të punojnë për këtë angazhim. Të punojnë, pra që të arrin, të brumosin, të rritin fëmijë të dejnë, fëmijë besimtar, hajrin të cilve ato e shohin në këtë botë dhe e shohin dhe në botën tjetër. Pra ndaj, profetër e samë, thot, hadith, kur vdes dikush, pasurin më të madhe që ka më të lejmë i faqet dhe, është edukata e mirë e një fëmijë të devoqë. Pra një fëmijë i moralë shumë. Dhe kundur të më të kundur të, është nënkuptuar. Në qovë se lënë mrapa një fëmijë të shërrit dhe të damit, Zotin arrujt ato gjynat dhe pasuet, dhe më thanë, vinë edhe këtë botë për fëmijin, po vinë edhe në botë të edhe për prindin. Mirë po, duke qenë se njeri është kryu i brisht dhe delikat, është përsos për nga, dhe më thanë, nga intelekti dhe nga përgjegjësia pra Zotin si më kam si Zotin tokë, është kryu i brisht në vetë veti për nga ana fiziologike, gëzohet shpejt dhe hidhrohet shpejt. Ka ego dhe ka ambicje për mirë, pra ego negative dhe ego pozitive. Duke qenë i tillë, kur një musliman, ose musliman nuk janë të vëmendshëm aty ku duhet, tek ato dominon egoja brenda familjes, pra në mes bashkëshortit dhe bashkëshortes. Dhe se cili tërheq nga vetja, se cili bashkëshortit tërheq nga vetja, bashkëshortja nga vetja, e sa herë që nisin të dy së bashku, të tërheqin
nga vetja, jo nga njëri tjetri, lindin konflikte, lindin telashe dhe debate. Dhe këto telashe dhe debate shfaqen, dhe më thënë, në forma, në mënyra, në praktika, në matë ndryshme. Mirë po, duke qenë se bashkëshorti është amanet qarë për gjithë për Allah Gjellalu, për atë, për vetveten e ti dhe për familjen e ti, për gjithësia parë dhe numër një ngelet ati. Prandaj, është mirë që bashkëshorti, dhe më thënë, të di se qëfar kërkon. Të di se qëfar kërkon. Për arsye, sepse, në qovë saj do të vendosin egon, unin, veton e ti, veton pra, aje do të vendosin, do të rajnë tavolinën, bashkëshortës, sepse jam unë që bëjnë ligjin, që komëndojnë familje, kjo do më thënë, është shkatërimtare të familje. Ka humë, është të barume. Për arsye, sepse vetë fjala bashkëshort, do të të shorti, ose hisja, përgjithsia, amanet janë zbashkët, nuk e ndalë. Duke e ditë që bashkëshortët nuk janë dy. Realisht nuk janë dy, janë një. Për arsye, sepse Allah i madhruar, atë që fare ka dhanë bashkëshortët, nuk ja ka dhanë bashkëshortës, edhe janë asilë tas, një kosishtë. Jo pa qëllim Allah i madhruar për të regu se qëfar përbajnë të dy zbashkët, bashkëshortët, bashkëshortja, për me ndë thotë unë në libasur në kumë, e në tomë, libasur në honë. Bashkëshortët tuaja janë pjesë e juaja, po një kosisht edhe ju, pra dy gjysma që përbajnë një vetme, a nuk janë dy. Se po të ishin dy, nuk ishin marrë një mision së bashku. Nuk ishin marrë një mision së bashku. Pra ne dhe ka nevoj që bashkëshortët të ndjej vetën si amanet qarë. Dhe të barabartë me shoqen e ti, me bashkëshortën e ti. Për arsye, se burri ka tjetër natyrë, tjetër temperament, tjetër energji, e bashkëshortja ka tjetër. Të gjithë dim dallimet mes bashkëshortit dhe bashkëshortit, mes burrit dhe gruas. Mes femrës e mashkullit nuk do në menë shumë, janë dukshme. Por aja çfarë kërkohet nga bashkëshorti që së pari të mos jetë egoist. Sepse një pjesë e mirë e burreve janë egoistat klasit parë. Qa do të t'jesh egoist? Egoist do të thot që ti në vetë veti, para se ta drejtosh gishtin nga vetja, të vesh vetin përgjegjës para Zotit, ta drejtosh gishtin nga bashkëshortja. Pra ti kërkosh asaj, të drejta që farë ty të takoj, a detyrimet i ka haru. A në momentin që kërkohet e drejta, dhe nuk kryen detyrimet, këtu nisë edhe konflikti i parë. Këtu është edhe telashi i parë. E diftojnë një rast që dikush ka ardhë të këmë prej gjykatësve dhe i ka thanë zotë gjykatës kojshi ka qenë të afrë, thotë kojshi zotë gjykatës lopët në janë vrarë. Ato baktitë janë vrarë të të këtu ka, mirë po lopëa ime thotë lopët tanda e ka vrarë. A i gjukatë sy, e ka një gjukë të fjallë dhe ka marrë me ikë. Mirë po, kur ka shku pak ma ndej, i ka rënë mëndë ti gjukatësit, kojshisë, që i ka në vrajë lopën, sa i mëndoj të kunur të në kësaj, dhe këthedhë i thotë kojshisë, më falë ta ma spikujnë dhe herë zonë të jevuj. Kojshisë, thotë, cilën lopë patë në vrajë, se nuk e mora fartë mirë veshtë, cilën. A ka në vrajë lopën tante, apo lopën time, cila është vrajë prej tyre nga dyja. Thotë, po, të regozë në gjukatës. Lopa e yte është vra, pra a më falë të të në plejë. Unë më ndohë se i të më të ti, a unë më të më të nuk të la, unë më të më të nuk të fali. Pra imagino, individi tërheqë gjithë bon nga vetja. E sa herë që një bashkëshor të tërheqë nga vetja, aqë herë është i dështu. Aqë herë të dimë që ka dështu. Pse ka dështu? Për arsye sepse nuk ndjen përgjegjësi për Allahun inshallah. Se po të ndjen të përgjegjësi, po ta di që do t'i japi llogari para ti, ai kur nuk do të vendoste egon dhe unën e ti mbi atë çfarë duhet. Do ta konsideronte bashkëshortën e ti si krijesë të brisht, si krijesë delikate për na përbërja, jo nga intelekti, se nga intelekti mund të jetë shumë më lart se sa burrat, një pjesë e grave. E do të mëshironte për dobësin dhe të metën qarë ka rafshën fizikë.
por ndoshta burri nuk arrin deri aty. Pse? Sepse nuk e vret mendjen për atë çështje. Mirë po, në qovë se nolin problematikat të tila, orientimin, zitja dhe motivimi islam i pari, është që të ketë një konsultim. Të mos ketë veto dhe vetë vendosje. Veto, pra të vendosisht ti, atë kontagrin tanë, për te asaj që fa duhet, në një vendimari brenda familjes. Pa më është se je kërë i familjara për bashkëshorë. Ska rëndë si e që. Konsultimi me bashkëshorëtën është një nërë ato bazat ose shtyllat themelore pa të cilat familje nuk ka. Aty ku mungon konsultimi me bashkëshorëtën dhe konsultimi i saj me bashkëshorëtën, aty ma familje ka marë fund. Aty ma shumë bashkëjetojnë se sa jetojnë. Aty ma shumë bashkëjetojnë se sa jetojnë. Pse? Për arsye se nuk mund të konceptohen sfidat bashkëshortore që dalin pa një përpjekje, pa një angazhim, pa një konsultim të dy anëshëm të ndërsirë. Prandaj, është mirë që kë konsultim të jetë, dhe më thanë, boshti ose baza mbi të cilin bashkëshorti dhe pronë përpjekje dhe hullumëtar. Ne nuk jemi as pejgamber, as nuk jemi poshtë pejgamberve, jemi shumë ma poshtë ata. E me gjitha to, ato janë konsultuar. Me gjitha te, me gjithë gratë të larta, me gjithë ato mirësit, me gjithë mbrojtje nga anë Allah të madhruar, profetë e Reselam ka qenë i pari, i cili ka dhanë modelin e konsultimit me bashkëshorten e ti. Ka shumë hadithe në të cilat thuhet që profeti sallallahu alajhi wasallam gjërat më sekrete, të cilat nuk i ka ditë kush mbi faqen e dhomës, ka qenë bashkëshortja e tij, Aisha, që i ka ditë këto sekrete. Dhe kur kanë shku ta pyesin atë, pra Hazreti Aisha, shoqja e tij, thotë, unë nuk di gjë. Pra unë e mbylli mua. Çfarë do të thotë? Kjo do të thotë sepse a i ka pas besim të plot tek bashkëshortja ti dhe jo të besim dhe bindje, por edhe është konsultu. E ne kemi nevoj të marrim atë për model. Pse kemi nevoj të marrim për model? Për arsye sepse problematikat që në dalin sot në familje tona në Shqipërinë, Kosovë, Macedonië, pse jo dhe këtu Zvicër, se pak a shumë pak dalin e ka. Janë goxat mëla. Prandaj, atë qëfar Allah i madhruar në kalan mangut bashkëshorteve ose femrëve në përgjithsi, për nga delikatesa ndërtimit të trupit, ju a ka dhanë intelekt, ju a ka kompensu, ju a ka këthy, duke ju dhanë intelekt. Inteligencë. Pse inteligencë? Sepse Allah i madhruar kur nuk ka ndonë, as ka me ndonë, që t'ja japi diçka dikujt, t'ja laj diçka tjetër dikuj mangut dhe të mos ja plotsoj me i diçka. A është ligji i kompensimit. Pra dhe bashkëshorteve tona, edhe motrave tona, edhe nanave tona, ju a ka plotsu mangësin, dobësin trupore, breshësin e tyre me një shtes një intelekt. Dhe bashkëshorti ka nevoj dhe ka detyr që të konsultohet me intelektin e saj. Pra të marrin mendimin e saj. Pra arsye, sepse, a do më thanë, mendja e bashkëshortit është e pa mjaftueshme, është tansisht e pa mjaftueshme, për të arrit atë ku duhet. Pra ne dhe të menqërit kanë thanë, një mendim nuk është asgjë, pra shumë pak, për t'ja qëllu, për t'i radhë dhjetës, asaj më të njërës. Dy mendime bëhen një gjysëm, bëhen një gjysëm, mendimi dhe a bëhen, a tre mendime bëhen, tamam, banë plotë. Pra mi i fjallë është domosdoshme që ne të mos vendosim egon personal, se nga këtu fillon të lashi. Të lashi fillon nga egoja, nga uni, sepse kemi të shtirë në jërburat, të themi që gabojmë. E kemi shumë shtirë, të themi bashkëshotës më falë. Pra ndaj e i zotni, profetër e i sëram, ka dhanë modelin e një bashkëshorti të përkryer.
Dhe jo vetëm në familje, po edhe më gjatë. Në betejën e Tebukut, e cila ka qenë një betejë për jetë vdekje, për luftë për ekzistencë për musliman, në gjitha zhegnat nxehtësi të madhe, profeti alayhis salam i pari ka udhëheq. Ka drejtu luftën, pra për vetëmbrojtje, sepse kur tjetër të sulmon je obliguar të mbrohesh, a muslimanët janë mbrojtur. Kanë pas detyrën për të mbrojtur. I pari është nis në sakrificë dhe kur është kthyer nga betejë, ka qenë i fundit që është kthyer. Bileotin i fundit, por ka mbart atë të plagosurit. Ka mbart ato që janë lodh nga cfilitja madhe. Qa do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ai si bashkëshor, ai si lider, si ulleç, ka qenë i pari në sakrificë, i pari në vetmuhim dhe i fundit në pretendime. Në pretendime ka qenë modest. Pra në atë që kjo më takon mu, ajo lopa që më kanë vrasë. Pra atë interesin në më. Nuk ka pa interesin e ti, po ka pa interesin e shoqëris, interesin e familjes. E aje ma shërpë, e cili vetë në shërbim dhe nga dishmëri të familjes, aje është në gjihad, është në sakrific, shpërblimi i ti, është i barabart në atë që përpil që të sakrifikon dhe flion. Dhe kundër të me të kundër të, në qovë se nuk e vret mendjen për asgja nuk ka në marë. Pra ndaj edhe ka nevoj që bashkëshortët të ndjejnë përgjithsinë që kanë paradonë. Dhe ju të neglizhojnë, sepse nuk i bije hunda, po është në qovë se banë hyzmet, banë shërbim në familje, nuk është turpë. Nuk është nëngësi, nuk është dopsi, po më thot e dikush, një ditë këtu, shqiptar, një bashkëshorte, vjen burin nga puna, edhe 4 orë në krevat. Unë thot, si bashkëshorte jam këthy nga puna, edhe me fmijim ato mërkesë dhe vetët familjes, a burin 4 orë në televizion, rëndin, a pse vdes gruja në punë, me fmijit, nuk është as pak rëndësishme. Lëtë vdesin gruja, rëtë që ka tjetojnë burri. Për shika, qëfar loj logikën? Pse? Sepse me ndonë që është burë dhe pojra huna për to. Me dalë me ndihë mu bashkëshorte, dikush mos pojë thotë, e ti, a pse dirë të këshërdin i gru se ke ullë vetën, ja? A, qëfar loj? Kjo është ka njëherës dhe nënësia shqiptarë, në disa shqiptarë. Ka ardhë koha, t'i lanë disa menësi të disa shqiptarëve. Po të marrim koncept e islame. Sepse sfidat sot në Zvicër edhe në Prelim nuk mund përbalohen me mentalitetet në mykuna, me mentalitetet që janë trashëgu prej një vendit, janë trashëgu prej një kohë. Nuk mund të jetojnë në kam një familje e cila nuk ka themel, nuk ka bazë formimin, besimin, orientimin islam. Pra ndaj, edhe të mujt, duke qenë se janë të ingop, me knesit, me lukset, me epshet, e tyre përëndimi e kanë pasë se nuk pas ka pasë dobinë. E kanë pasë që këto loj luksesh edhe epshesh, knesish, nuk ka në i pesh dhe rrët madhë, dhe po këthehen tek orientimi islam. Po këthehen tek orientimi islam. Me të du thëmë që një bashkëshort, po dhe bashkëshort, ja pse jo, duhet që tjetë të menqër të dinë ku të kërkojnë. Të kërkojnë burime kuranore, burime islame, të kërkojnë atë që farështë ma hajrit. Për arsye, sepse alternativa a komunizmit u provua dështoj. Alternativa a kapitalizmit, po thuj se po falimentar. U pa, a alternativa që kam bet, është ajo të cilën Allah i madhruar na ka ofru neve në Kur'an. A për këtë arsye ne kemi nevoj që të mos jemi të hutuar familje, të mos jemi bosha, që ka disa që janë bosha, që kanë
Adin, as din se qabajt, as din se kashkoj, as din se kujt i bjen hiq. Dhe të mirë kuptoj se kjo nuk janë fjallë për randudike, po janë fjallë e vlajnë musliman, për vlajnë e musliman. Pra ndaj ka nevoj që bashkëshorti të jeti denjë në familje. Nuk ndodhë rrallë kur një bashkëshorti të cilin ti ka humbë logika, intelekti, mundet vendë dhe vendorë një bashkëshorti. Mundet. Nuk është një qudi e marë. Pra ta rrahi. Sepse, a i qyqari, ose rëzikziu marmi me dhe një bashkëshorti, nuk ka mund, ose s'ka ditë, të komunikoj me atë dhe ka përdor mjetin e fundit, mjetin e forcës, mjetin e dhunës. Pra ne kanë thënë, jetas duhet, kur s'din gja. Jetas duhet, kur s'din gja. Qa do të thënë jetas duhet gja? Do të thënë që kur ti nuk e intelekt, pra për një qështje të caktuar, sepse njerëzit di mjaftë, po për qështje të caktuara, ta dish që ke për damtu dhe për të renu vetë. Pra ne dhe është e pafarshme që për një bashkëshor, për një burë, që ta uli vetën deri në atë nivel, në vendosi dorë. Nuk ka nevoj për shamën sepse mund të jenë të tepët dhe nuk vyrën. Mirë po, ne kemi nevoj të marrin model. Dhe një kritik speciale, kritik e kam edhe në adres të ndonjë hoxhallari. Ndonjë hoxhallari. Jo këtu, po. Po themi një mund t'jenë Kosovë, në Shqipëri, në Macedonijë, pëse jo. Që për qështjen e goditjes, për qështjen e rrahje, interpreton, pa interpretim, flet pa gjykim dhe pa arsyetim, që bashkëshortit i lejohet të vendon një gjithë. Nuk ka baba ki, që a i zotni, profetë a.s. kur nuk ka baba ki, të ketë venos dorë një bashkëshortit në ti? Kur? Pse? Sepse e ka ditë që orientimi, nxitja dhe motivimi i saj, këshillimi dhe qortimi janë mjetet dhe rrugët që ajo të kuptojnë dhe të mirë kuptojnë. Dhe kjo është edhe një orientim, është edhe një, po themi një këshill edhe për motrat muslimane. Që të mos jenë si ato që shtojnë dibrant. Mendja ime ka lim. Mendja ime ka lim, do më thanë, unë kam mendjen time dhe nuk lëvizni për isajme. Pra, sa ato që bashkëshorët përpiqet, ta bindi, ajo ka mendjen gurë. Gurë, pse? Sepse mendon që duhet ajo tjetë, do më thanë dominus, duhet bajnë ligjit. E aty ku ajo nuk arrinë, pastaj nuk ka trahu. A sugjerimi këshilla ime si vëlla musliman për ato është që të kthehen dhe të meditojnë. Ti lanë imponimet, ti lanë ato gjërat të cilat nuk i shërbejnë marrëdhënieve bashkëshortore. Tregohet një rast prej lasharinës tonë që ka qenë të xhamisë, që kur dikush erdhi të trokas një derë, prindi i thot fëmijës, del që i pak se është, kush është në derë, dhe thuaji që nuk jam këto. Thuaj, ka ik baba, a në fakt, a i mërënda është. Dhe këthet djali dhe i thot, o babë që parë më thetë që nuk duhet gënjej, nuk duhet raj, a në fakt vetë ti isha e që gënjeve. Ishe ti që dhe modelin e gënjeshtës. Gënjeshtari klasit parë. Prind, fatkeq, bashkëshort fatkeq, njëri që nuk arrin të di se qarë damtoq dhe qarë një. Pra ne i ka nevoj të ndëruar vdezën më dhe besimtar që bashkëshorti ta vlerësoj kontributin mundin dhe djersin. Për arsye, sepse ato bashkëshorë të cilët nuk vlerësoj mundin dhe djersin e bashkëshorëtëve të veta, e kanë quatë deri në konflikt.
Nuk mund ta pranoj dikush, s'ka bala aki. Që dikush ta pranoj mos mirënjohen e dikuj. Mos mirënjohja, mos vlerësimi i mundit dhe djersës së bashkëshortes, por edhe janë asiltas, i bashkëshortit është nevoja dhe hapi i parë për të pasë sukses dhe lumturin familje. Prandaj, Hazreti Omeri kur dikush ka ardhë dhe i ka thënë Omer, në familjen time jam diktator, pra jam komandant, Omeri ka thënë, po ku punon ti? Po thot jam ingarkuar në filan vend, si vali, si drejtus. Thot je i shkarkuar me njëherë, nga kjoj moment je i shkarkuar, s'ke ma të kjoj në valion. Po pse thot zot njëherë? Po Omeri thot, po kur ti me fmi tuj? Nuk u dzojnë të flasin shpi, prej frikës në ajteje si prit, qëfar i duesh ti popullit? Ti si vyrë nësë popullit, por nuk, shkur nuk i vyrë familjes tante. Kur nuk je i zoti, të menazhosh si situatën mrena familjes tante, dami është edhe maj dami. Qa lutësëve? Duhet të që ka nevoj, që prindi, për me qënë ti bashkëshorti, të jetë ma shumë edukator se sa drejtuos. Për arsye, sepse individi nuk e përballon ngarkesën, as të fyrjeve, as të cënimeve, në veçanti bashkëshortët. Një prej njerëzve të mençur, Dale Carnegie, në librin e tij, si të fitosh miq dhe si të ndikosh tek të tjerë, librin e tij e ka përfshirë në dy fjalë. Thelbi i cilat është i tillë, që njerëzit kur nuk i pranojnë dy fjalë, nuk i pranojnë, me drejt pa drejt, së është rëndësishme. Fjalën e ke gabim dhe fjalën jo. Sa herë që ti të përballesh me bashkëshorten, ose bashkëshortja me ty, dhe ti thua se ke gabim, ajo më njëherë do të reagojë. Pse? Sepse hala nuk ka arrit atë gradë shpirtërore, atë edukim shpirtëror që ta pranoj gabimin dhe ta pohoj atë. Sepse për të pranuar që ke gabim, duhet fuqi e madhe shpirtërore. Mirë po sa herë që bashkëshorti të mos gjejë mënyrën për të komunikuar me bashkëshorten, ta të qortoj herë mas herë, kohë mas kohët, vend mas vendit, dhe jo me mënyrat e duhura, atëherë vetëm shërë dhe shamat ka përkas. Ashtë e nevojshme që ai të ketë fjalë të mira. Unë bajmen një prej dëshamirësve tonë në bisedë si për në Shkodër, thot një prej grave bashkëshorten. Babaj im, thot, kur kam qenë i vogël, e vogër, thot, një plan, 4-5 vjeqe, më thoshte, moj bia ime, atin sa shoqet kam, kam shoqet ngusht. Shoqet ngusht do më thanë, me shku mirë, me pas Muhammed, atin shumë special. A me pas shoqrit fort. Po mirë, aj 40 vjeq, kjo 4 vjeq. Imagina, prindi zbret në nivellin e fëmis. Pse? Sepse ka kulturë. Ka dituri, mund të t'japin. Mirë për në qovë se bashkëshorti, por edhe si prindë, dhe se bashkëshorti nuk zbret. Nga nivelli ti për t'u marrësh me fjalë të buta, me fjalë të ambla, ai nuk do t'arrin as gjamë. Ju pa qëllu me zotni, profetja Lisan përmendë dhe thëtë, o ajqe, unë e di se kur ti hidhërosh me mua e di, të njohë, të kam psikologjisë, e kam këtu, të registruar në tru. Thot, ja, zbuda, po kur ndodhe, si është, e? Thot, o, ajshe, sa herë që ti betohesh pasha Zotin e Ibrahimit, unë e di që ti je e hidhruar me mua. Adin me mua, i ke prish më habetet. Pra, je zemruar. A sa herë që betohesh pasha Zotin e Muhammedit, pra pasha Zotin tim, atëherë e di që ti me mua je në regull. A, muhabetin e këtë aman. Qërë të thot, ja? Bashkëshorti ka nevoj ta psikologjisi gjendjen emocionale, mendore, shpirtërore të bashkëshortës vetë. Për arsye, sepse barra e saj është shumë më rëndë se sa barra e bashkëshortit. Ta provoj një bashkëshort, një burë të rri 4-5 ditë me fëmijën,
Me fëmijën e vogël 4-5 ditë, a ka durim? Ta mbaj as apo s'ka durim? Do të vrenë që në fund të ditës do t'i thojnë bashkëshortes merë sepse nuk ka ma durim, maru durim. A bashkëshortin një ditë mërzitet, e ajo me vite tanë në mërzitet. Me këtu duhet them që bashkëshortet kanë nevojë ta ndjejnë barën dhe përgjegjësinë e bashkëshorteve tyre. Sepse Allah i madhruar duke obliguar me edukimin e fëmijëve, nanat me çanti pas edhe baballar, atër ju ka vendosë një barë të cilën vetëm Allah inshallah lehtëson dhe ndihmon për ta bajtur. E të vijë bashkëshorti me fjalë cilat nuk janë të denja, nuk janë serioze dhe korrekte, kjo nuk e ndihmon familjen, nuk e ndihmon bashkëshortin. Nderuar vëllezër dhe motra, ai që i don hajrin e vetvetes, prej bashkëshortëve apo prej bashkëshortëve, ka nevojë të mbajë familjen, të jetë afër saj dhe të punojë për familjen e tij. Sepse nëse nuk ke punë të mirë, shiko vrej një punë pak më thjesht, por bosh mos rri. Sepse pa punësia dhe me lëku dhe parazitizmi të vret, nuk është problemi se thjesht nuk pofiton pare, po problemi është shumë më i madh. Pa punësia sill kafen, sill alkoolin, sill dëme të cilat nuk riparohen më në familje. Prandaj kërkohet prej bashkëshortëve në veçanti që të mos e urrejnë punën, të mos e nënvlefsojnë punën. Ka nga ato, partë në Shqipëri kam pa, është hamal, punën hamal, i punë thjesht, dhe në $20 nuk pranën punoj. Njëri i thjesht, një kohë që $20 në një orë janë shumë, nuk janë bakë. Dikun edhe i merë, dikun edhe nuk i merë. Pra me një fjalë, është gati të rrij pa punu, thjesht nga egoja, sepse të tjertë marrin ma shumë. Mendja shqiptarë, mendja thjesht. Prandaj, sa të rrish bosh, përpiqu që të punosh. Për arsye, sepse ato fëmijë në varfëri dhe në skamje kanë për të dëmtu ty. Kanë për të godit në ana psikologjike dhe kanë për të rënë ty dhe bashkëshorën tanë. Mos e në vlefëso punën. Shko puno, sepse, si shtë të pejgamberi sa në hadith, o filani, si kur ti të marrësh litarin dhe një sëpat dhe të danish në malë, të mledhish dru dhe të shesish, është ma hajrë për ty, se sa të lypish, të shtrish dorën. E asistenca sociale, asistenca të që janë bahun kështu, po që janë shnosh si mova, flasin jo për smurë, nuk flasin për gjymtumë, nuk flasin për ato, pa për njerës që kanë menë kohë, kanë synë balë, kanë shnetë, presin dhima sociale duke me ndu që ja hedhin shtetit. Dhe nuk e din që jo vetëm shtetit, por edhe shtetet po t'ju ja hedhin, ato prapë se prapë jetojnë me haram. Pse jetojnë me haram? Sepse një të shëndoshi me ndrisht dhe turprisht pra nga në trupore, kur se si nuk i lejot një islam, që t'jetojnë me lmosha, t'jetojnë me dhima sociale, t'jetojnë me sadaka. Pra një dhe profetet e selam për me në thot, nuk lejohet të jepet sadekaja një personi ose personin të shëndosht. Kur se zi? Se? Sepse është boshatisje, është zbrazje, është humbje e dëshirës për punë. E problemi nuk të qëndron të këparaja që ka marë, të këfrangat apo euro që ka marë, po qëndron të këvesi që ka për të marë, e banë zakonë. Pra neve kanë thonë urtit, nuk kam frikë se po më vdes për djalin, ose vajzën, por kam frikë se po më mërë ves. Po më banë shprehi, zakon, e gjithë dytën më asistencë, hane, pjene, banë qivë. A në i ko, nuk e din që këj bashkëshort ja shkurton vetit jetën. Ja shkurton vetit jetën, banë person i pa dobishëm. Pra neve kemi nevoj që të angazhohen në po. Sepse bereqeti dhe njërësia Zotit është aty ku derdhet djersa a balë. Nuk është aty ku pijit alkoli, aty ku ka imoralitet, aty ku ka poshtërsi.
dhe dëshiroj ta mbyllim me një rast i cili dëshiroj që mos ndodhi më. Rast jo i rëndë, por specifik mes dy bashkëshortëve këtu në Zvicër. Vin një ditë dhe kanë një ankesë të vogël ashtu. Thot më kanë nda burri. Po si të nda burri? Çfarë bën që kanë nda burri? A ke bani shorë në dal? Kjo gruaja. Thot jo, vetëm se ka thënë shko te baba. Vin bashkëshort në prezencë të dyve, thamë si që në problemi. Po thot kjo gruaja, thot burri, si më thënë shef femra, di sajrë që shkon rrugës, këthën kokën majtas djathas, unë jam gjeloze. E sajrë që banë gjelozi kam, ky nervozohet, revoltohet, dhe shko në ndekëti. Thot shko, jenë darë. Po i thëmë këti, a vërtje që të ndodhë ti, zëmë ti, po thot po me i vrejt i vrejën, thot ta, femrët i vrejë, aty po pa qëllim keqë. Nuk kam në i, si më thënë në i. A, po thëmë atëherë të rofë një ti mirë. Të rofë një ti mirë, dhe më thënë, që jetu mytë vetin me njetin e mirë. Pa marë si se nuk e ke njetin e keqë, ti e ke shkatru familje. Dhe i thëmë, qëfarë, me një vajzë ka qëmë, qëfarë kështë sakrifiku ti për hatur vajzës që ke, edhe të shoqës, valaj gjithë shka. Gjithë shka dhe të kështë dhënë për hatur të shoqës edhe vajzës. A të rejtë amë shika, qofë se i dënë atë qëfarë, qofë se vërtet ti me ndonë se i dënë, a të herë hiqë dorë prej këti shikimi të femrave, prej kësa e likësie, sepse nuk është kushtë që me i pa ato duhet me pas njetin e mirë. Si me njetë mirë, si me njetë keqë, është prej pa mururisë, nuk është prej etikës, nuk është prej moralit, as islam, as përndimor, jo, sepse dhe përndimor të është deviju, është deformu, që të vresh familit e tjerëve, të vresh, të gjurmosh në familit e tjerën shpirëte. Pra nej, ftesa ime për bashkëshortët është që të jenë serios, edhe ma serios, sepse është që është, edhe ma të dejë, sepse të dejë janë, edhe ma punëtor, sepse punëtor janë. Dhe fundit që të shërët vend, është për motrat muslimane, që ta dinë vendin ku i takon. Ta dinë që ato janë guri dhe themeli i ndërtesës familjare. E në qofë se nuk e marrën me shte, pendimi nuk ka me vlejtë. Pendimi nuk ka me vlejtë kuj. Pastaj nuk mështë bredhin majtës në djathas të ankohen sa në një vend, sa në një gjami, sa në një rësandej, për arsye sepse Zotë i Madhruar në ka kërku që të thrasin intelektit. Lusim Allah në Madhruar që të nabajnë të dejnë për familjen tonë. Edhe besoj dhe shpresoj që të mos në keni keq kuptu tonin edhe gjuhën pak, s'po thëmë të ashtër, për pak të ranë, për arsysë sepse e di që arë kjo është këshirë për vetën time, për vlezit e mi, për motët muslimane. Unë e ndjej vetën, pa më është se herë parë që vitu në Zvicër, po e ndjej vetën shumë të lirë shumë. Rast të venë komunikim. Dhe unë jam shumë i nderuar dhe respektuar edhe nga shkodra, nga miqtë tonë, nga shkodra që na komunikojnë për vazhdimisht në internet, ato ju përcjellin selamet e veta të ngrohta dhe shpresojnë ato që të binë banë vizit, të shohin dhe të përshëndesin. Lusim Zotin që na japin ne harmoninë familjet tona, bashkëshortët i banë të dajë, po dhe bashkëshortët i banë të menqëra, për të kuptu atë mision të edukimit fëmijëve, atë rizk që na ka dhënë për të qenë musliman. Lusim Zotin që të sot në tonë na bëjë më të mirë sa të kaluarën tonë. E të ardhmen tonë të na bëjë më të mirë sa të sot në tonë. Dhe atë çfarë ne nuk arrim me intelekt, me bashkëpunim, me lodhje me sakrificë, shpresojmë të arrim duke i kërkuar Allah ndihmë, duke i kërku dua, lutje dhe përgjërim për të përcimin e nevojave, kërkesave dhe vëhallëve tona. Unë vërtit u futa pak në siklet në prezencë të profesorit të flasë, sepse më kanë lajmu që ka qenë tu,
mirë po tash, në që dhe ma kanë kërku, pak me refuzu, nuk ka vrejta, nuk ka vrejta e punë, por të ma bajnë halal për fjallin që thash, dhe është ma i meritushëm sa gjithë nga ne për këto fjallë, për këto biseda, për të thamë. Ju falim dhe rejtë, salamu alaikum, Allah i barakatuhu. Në qovë se ka dikosh prej një shkare për të nësume me këtësi, nuk e di a ka dikosh prej... A ka dikosh prej... Në një... Dishka. Shore nuk ju kena bezdis, nuk ju kena mërzim. E falenderoj për në bashkimin. Allah jam qëjroft. Ndërsa në fund kuptohet se do të kenë edhe pyetje nga kësaj teme, ta fjallin përshëndetje, japim monopetet e limit, i cilin në pika shkullet dhe nëftoj për një qashtet e gjamis në Shqipni, pra për nga petit. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sejdina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajmein, o me nitte be ahuda. Gjemat të ndëruar, vlezër të ndëruar në islam, motrat të ndëruar në islam, shok të ndëruar, imam i dashur Hafiz Ramadan, është kënaqësi, mas 30 vjetëve, unë t'ullëm prandeje të qëndroj edhe t'par fjallën, pasi kemi qenë në ohër, gati 20 vjetë si bashko, kam një knajsi të posaqme që ndëgjova një temë jashtëzakonisht intelektuale rreth një ndër shtyllave fundamentale që e përbëjnë shoqërinë në islam edhe shoqërinë në përgjithësi. Kolegët e mi i përshëndes me përshëndetjen islame. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Edhe pse disa muaj kam kaluar që jam kthyer prej Shqipëri duke i kaluar pushimet në Shqipëri, që deshti Allahu Gjeleshanu që në këtë gjamin ton me shira në Luce në Zvicër të kemi mysafirin ton të ndëruar Miftiun, zotri, hoxhën, magistrin, inshallah, edhe doktorin e shkencëve të jurisprudencës, islami edhe ato lejke, bashkimin. Këtë mesaj të bukur, qka na e prezentojti, se si duhet ne të krijojmë vetë vetën, të krijojmë kontratën me bashkëshortet tona, edhe ta përcjellim emanetin islam në fëmijët tanë, nuk di se në çfarë mënyre ta shpërblejmë me një dhuratë. Por një njet të sinqertë që e kam pas në Shqipëri, gjegjësisht duke kaluar pushimin në fshatin Borç, është një fshat i cili është në jug të Shqipërisë, 30 km afër Sarandës. Saranda është qyteti pika më e skajshme në jug në Shqipëri, kurse Shkodra është në pika më e skajshme në veri. I vetëmi fshat i cili ka një relief të jashtëzakonshëm, të bukur, me një bregdet të bukur, por edhe me një kultur islame, një fshat i cili ka gati 95% musliman, nuk ka gjami në këtë vend. Prej Vlorës, duke udhëtuar deri në Borç, ka fshatra shqiptar të komunitetit krishter-ortodoks. Prej Borçit deri në Saranë për me ustuar, gjithashtu janë 30 km, ka shumë kishat të ndryshme,
por asni xhami nuk hasëm. Duke e hulumtuar këtë çështje, duke menduar, a ka mundësi vallë unë si individ për me ndihmuar, për me kontribuar në këtë çështje, në këtë rrugë, lindën edhe u spërthyen disa ide, disa mendime, por edhe me disa persona të besueshëm që u dhash fjallën, se këtë çështje të të shtroj një herë në Zvicër. Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, spari, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të gjithë ju. E fillojmë këtë ligjërat me emrin e Allahut, mëshirues, mëshirbërësit, duke i përcjellë Muhammed a.s. të gjitha përshëndetjet tona, të gjitha selamet tona, më të sinqerta, më të shumta dhe më të përzemërta. Është mirësi Allahut madhruar që na dha edhe një herë mundësinë që të bisedojmë për një çështje e cila është preokupimi dhe shqetësimi i shumëve prej nesh. Që na dha mundësinë të përkujtojmë vetvetet tona, të përkujtojmë edhe vëllezërit dhe motrat tonë besimtar nga radioja Islame e Zyriut, në veçanti vëllezërit që jetojnë në Zvicër, në edhe në perëndim në përgjithësi, por edhe largë tëre vendere. Inshallah, tema e ligjatës sotme do tjetë me titull Largë veprave dhe shoqërisë së keqe. Kjo temë është temë e cila preokupon individin, preokupon prindin, preokupon të afërmin, familjarin, por edhe shoqërinë. Duke qenë që veprat e këqija dhe shoqëria e keqe, veçanti e fëmijëve tan, sot po bëhet një nërshkaktar dhe problematikat më të mëdha me cilat përballet dhe sfidohet familja në Zvicër, në veçanti, po edhe në perëndim në përgjithësi, dëshirova të hedh dritë, të përmend ose të përkujtoj më shumëtit, të them, disa nga problematikat, shkaqet dhe pasojat që sjellin këto veprat këqija, por edhe kjo shoqëri e keqe, duke përmend në shumëtin në formë mesazhi, një alternativë, një zgjidhje se si mund të dilet nga këto problematika. Si mund të mënjanohen këto pasoja? Si mundet që neve të njohim arsyet, shkaqet dhe motivet e një shoqëri e keqe të fëmijëve tanë? Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, kur Allah i madhruar e krijoi njeriun, e krijoi në mënyrë të tillë që tek ai të jetë i dashur apo e dashur, pasuria, fëmijët, bashkëshortet, por edhe shumë e shumë prej mirësive dhe dhuntive të Allah. Dhe kjo është një prej urësive të mëdha të Allahut madhruar, që i bëri këto të dashura për vetë njerëzit. Mirë po, paralel me këtë, për kundrejt saj, i kërkoj individit që të jetë i vëmendshëm, të mos e teproj në këtë afrimitet, në këtë dashuri të tepruar ndaj pasurisë, ndaj fëmijëve, apo edhe ndaj dhuntive dhe dhuratave të Allahut madhruar. Për arsye sepse gjithë problemi që ndron atëherë kur neve e teprojmë, nuk ruajmë një mesatare në dashnin tonë, të më thanë ndaj fëmijëve tanë, ndaj familjes tonë, por edhe ndaj shoqërisë në përgjithësi. Pra ndaj edhe të mençurit kanë thanë, duaj e tjetërin me kufi, sepse mundet që një ditë të prishesh me atë, marrëdhënit me atë të prishesh, dhe do të pendohesh sepse e ke dasht në kohën e kaluar. Dhe urrej e tjetërin me kufi, me masë, jo me gjithë shpirt, por me masë, me kufi, sepse një ditë mund pajtosh dhe të bash mik me atë dhe pendohesh për atë që e ke urryt në kohën e përpashme. Të nderuar vëllezër, prindër, një do më thanë bashkëshort dhe bashkëshorte, të rritur, së pari rishikimi dhe korrigjimi i problematikave të shoqërisë së keqe të fëmijëve tanë,
fillon së pari duke ndrequr neve konceptin mbi atë se ku qëndron problemi i fëmijëve. Në veçanti i shoqërisë keqe. Në të vërtetë, nëse ne fëmijët tan do t'i konceptojmë si fajtor, si përgjegjës për veprimet e veta për shkak të kësaj shoqërie të keqe, ne do të gabojmë. Do të gabojmë sepse fëmijët tan kur janë krijuar nga Allahu i Madhruar janë krijuar të pastër. Siç përmend profeti Alayhisalatu Wassalam në hadith, kur thot fëmia kur lind, lind në natyrën e pastër islame. Pra, larg gjunaheve, larg mëkateve, larg ligësive. Pra, kjo do të thot që ai mundet që në të ardhmen të jetë viktim e asaj shoqërie ku jeton. Që do të thot, neve kemi nevojë si prindër ta shohim fëmijën jo si fajtor të veprimeve të veta. Flas kam parasysh fëmijët e moshave të reja, adoleshentët, dhe nuk kam parasysh ato që janë moshën mbi 20 vjeç. Ato me ato ka tjetër çështje, me ato ka tjetër gjykim dhe vlerësim. Them ato cilët janë të moshave të vogla. Prandaj nëse ne fëmijët tan, adoleshentët dhe fëmijët e vjeç i konsiderojmë si viktima të këtij realiteti në cilin ato jetojnë, pra të këtij sistemi kapitalist ku njeriu për njeriu është ujk, ne do të mundim që t'i zgjidhim disa problematika me cilat fëmijët tonë sfidohen, me cilat fëmijët tonë përballen, me cilat fëmijët tonë janë të zhytur në ta. Prandaj, ne kemi nevojë ta vrejmë dhe ta dimë, ta ndjejmë dhe ta kuptojmë si prindër, që sfidat e fëmijëve në veçanti, pse jo edhe shoqëria keqe ndër ta, edhe veprimet e këqija, dhe më thanë, janë për disa arsye, për disa shkaqe. Sepse ku lifet shkaku, arsyeja largohet çudia ose habia e një problemi. Sepse gjithmonë neve na lind ajo pyetja, sepse ndodhi kjo? Si ndodhi kjo? Unë se mora vesh, nuk e di se kuptova. Atëherë nëse nuk e kupton, nëse nuk e din, merr vesh arsyen dhe shkakun e problemit. Dietarët e mëdhistë më kanë precizuar shumë thjesht dhe qartë kur kanë thënë që sfidat më të mëdha me cilat përbalet individi dhe me qatë i fëmija, nuk janë sfidat vetëm me varfëri, vetëm me skamje, vetëm me vuajtje, vetëm me burgosje. Jo, ata e një pjesë e sfidat. Por sfidat më të mëla, të cilat i riu, fëmija dhe adoleshenti i hum, po pse jo dhe njëri unë përgjësi, i hum, janë sfidat me pasuri. Janë sfidat me të cilat individi përballet në jetën e përditshme nga pasuria për pasuri dhe me pasuri. Prandaj edhe një prej dietarëve të mëdhenj islam, një prej librave në librin e tij, një prej dietarëve të njohur islam turq, në librin e tij Këshilla, përmend do thotë kam parë thotë njerëz të cilët në burgje kanë përballuar sfidat e mëdha, vuajtjet, sakrificat në burg dhe kur kanë dalë nga burgu, janë zhytë, kanë ra brenda në gratskën e dunja lekut, ose të zhytjes, të teprimit, në të kërkuarin e pasurive luks. Në të kërkuarin e pasurive luks, pra ato qëfar i ka për të i nevojës. Pra arsye, sepse ne pasurin e konsiderojmë si mirësi të Zotit, ama të tepruarit në te, kjo është një nërshkaqet e devijimit ton, po pse jënë veçanti edhe të devijimit të fëmijëve ta. E duke qenë se fëmijët ton po përballen me këtë sfidë, kjo është një nga shkaqet e mëdha dhe të forta me cilat ato përballen. Dhe neve si prindër kemi nevojë ta dimë këtë shkak, ta njohim këtë shkak. Mirë po duke e njohë këtë shkak, neve mundemi që ta sfidojmë këtë sfidë, të përballemi me këtë sfidë. Prandaj them që është shumë esenciale dhe e rëndësishme që fëmijët tanë ti konsiderojmë si viktima të këtij realitet dhe jo vetëm fajtor të veprimeve të gabuara. Qoftë të alkoolizmit kur pin alkool, qoftë të imoralitetit kur bën imoralitet, qoftë të bigjozit, pra të kumbarit kur lozin kumbar apo bigjoz, apo të drogës kur drogohet.
Për këtë arsye ne kemi nevojë dhe e kemi të domosdoshme si amanetçar dhe si përgjegjësit e parë për këto adoleshentë dhe për këto fëmijë të vegjël, ne kemi nevojë që të jemi të vëmendshëm se kah na vjen ky dëm. Nga çfarë drejtimi na vjen ky problem? Sepse gjithmonë ku nifet arsyeja, shkaku i diçka e largohet edhe ajo çfarë është e paqartë. Dhe fatkesisht, neve si prindër, por edhe pse jo fëmijët tonë, pse jo dhe bashkë me ne edhe ato, e kanë keq kuptu çështjen e lirisë. Sepse unë jam i lirë, pas i person, kam të drejtën time, jam i lirë si fëmijë. Nuk ka të drejtë dikush të më ndaloj, nuk ka dikush të më, në më thanë të më pengoj. E kjo, nuk është liri, nuk quhet liri, kjo quhet liri e tepruar. Njeriu gjithmonë ka nevojë për liri. Gjithmonë ka nevojë që të ketë hapësira për të jetuar dhe punuar. Por nuk ka nevojë për teprim në atë liri të shfrenuar dhe të shfrytur. A problemi neve na vjen sepse ne edhe si prindër, por edhe fëmijët tan jemi viktima të disa sloganeve, disa termave, disa parullave që përhapin qarqe të caktuara qoftë në Zvicër edhe në Perëndim, pse jo. Prandaj edhe jo pa qëllim, ato që i kanë përgatit këto lloj sistemesh, këto lloj grackash, ku fëmijët tanë të bien në veprimet e këqija që thamë më sipër, në një shoqëri të ndyt, shokësh apo shoqesh, këto individ e kanë cek, e kanë përmend krejt qartë, një prej librave të tyre, në një prej protokolleve të tyre. Prandaj edhe në librin Sekreti i Sundimit të Botës, në një prej protokolleve të tyre, ato përmendin duke thanë, përmendin duke thanë, që vërtet që termi liri, termi vëllazëri, termi demokraci, që ne e përdorin, e reklamojnë dhe e propagandojnë, nuk është asgjë tepër, asgjë më shumë se sa një falsitet. Dhe këto terma i përdorin që të mashtrojnë masën e gjerë. Ti habisin masën e gjerë, që ato të kujtojnë që me të vërtet që kjo është liri. E në vërtet aja është liri e tepruar. Duke qenë se kjo liri e tepruar e qonë fëmijën deri në degradim, atyre qarqeve, këtyre personave ju interesan që fëmijët tonë të bien viktimë e saj. Të bien viktimë e kësaj lirie të shfrenuar dhe shtunë. Prandaj, në momentin që ne njohim grackën, i njohim arsyet, i njohim problematikat, ne kemi nevojë që të gjejmë mënyrën se si ta shërojmë këtë plan. Si ta shërojmë imoralitetin i cili po shkatërron familjen tonë. Të shërojmë plagën e alkoolizmit, ku fëmijët tanë dynden në përklube. Të shërojmë plagët e bigjozit, pra të kumbarit që lozin, dhe më thanë, rast mas rasti. Të shërojmë plagën e drogës, e cila fatkesisht ka njësë për hapet edhe tek musliman shqiptarë. Dhe ky është rreziku, dami dhe pasoja mama. Pse është dami dhe rreziku? Sepse kur nuk ka ndodhur, paktën një pjesë të madhe njerëzish ndër shqiptar, qoftë musliman apo jo musliman, po flasim me çandip musliman. Nuk ka ndodhur që musliman të merren me vese të tilla, të merren me drogë, të merren me armë, të merren me ligësi të tilla. Po mund të ketë pas raste spontane, ka pas dhe do të ketë gjithmonë. Ama të ketë një rritje të numrit tyre plagëve, në shqiptarë nuk ka qenë as praktik, nuk ka qenë as etik, nuk ka qenë as edukat, as trashëgimi. Prandaj, duke fillu nga vetvetja ime, nga vëllezër dhe motrat e mi, në veçantit e këtërit, bëj ftesë që të heqim dorë prej këtyre poshtërsive dhe këtyre ligësive. Sepse pasojat e këtyre veprimeve të këqija dhe një shoqërie të keqe të meshkujve apo të femrave, të vlezërve tonë apo të motrave tonë, të djemve tonë apo të vajzave tonë,
të hiqet dorë prej saj sa nuk është vonë. Për arsye, sepse njeriu nuk është më shumë në rastin veçanta se sa viktim e realitetit ku a jeton. Prandaj, Allah i madhruar prindin e ka vendosë si amanet qarë, si përgjithë si numër një, për edukimin dhe formimin e fëmijës, për brumosin e ti me moralin islam, për arsye, sepse të gjitha sistemet janë provu të ndërruar vëllezër, sistemi komunist u provu të dështoj, sistemi kapitalist po thuj se po dështon, po shijet qartasin, a në Angli, kanisti kthehen atyre trajtimeve islame, qoftë në lidhje me bankat, qoftë me disa normat shëriatit, sepse janë të ngop me ato broçkullat, me ligësit me dhe me lirin e shfrenuar, që jep sistemi kapitalist. Dhe nuk do tjetë e largët ajo dit kur normat islame, parimet islame, do të përqafohen për njerëzve të menqër në përëndim. Si që ka njështë përqafohen. A me këtë, unë duhet të thënë që mundësia dhe shansi, i onë si prindër, i yni si edukator, si mësues, si njerës të cilët mbartin amanetet e fëmijëve tyre, dhe më thanë, shanset tonë janë duke u rritë që t'i edukojmë ato. Qoftë edhe në Zvicër, edhe këtu nuk mungon interneti, edhe këtu nuk mungon kompjuterit, edhe këtu nuk mungon xhamiat, edhe këtu nuk mungon literaturë islame, edhe këtu nuk mungon mjetet për edukimin moral, shpirtëror, etik edhe shoqëror të fëmijëve tanë. Vetëm se këtu tek prindërit mungon një diçka. Mungon ajo dituria e nevojshme për të arrit këtë lloj edukimi. Nuk ka prindë që nuk dëshirë të edukojë fëmijën e vetë. Por është neglijenca për shkak të punës, e cila është shpije deri në neglijen, në devijim, qoftë prindin në fëmijën. Prandaj ka nevoj që ne vetë ndjekim me vëmendje. Qoftë ato ligjëratat e hoxhallarve, ligjëratat e profesorve islam, ato literaturët e tyre, dhe fatmirësisht në Zvicër, është rizku i atyre që e din dhe që e kanë, që këto krahas xhamive të ndryshme, krahas institucioneve të bashkisë islame, edhe fondacioni i rinis islame ku është këto, me radion e tyre, me internetin e tyre, me literaturët e tyre, me librarinë e cilat, dhe më thanë, ka në konsiderat literaturën islame, me librarinë e xhamisë, por edhe me kontributet të tjera. Islame është një mundësi e madhe, është një rast i madh për vëllezrit musliman të Zvicrës. Pse jo? Me çantia tyre të curiut. Prandaj është mirë që këto mundësi që kanë ardhur nga Fondacioni i Rinisë Islame, por edhe nga të gjithë xhamia të Zvicrës, por edhe nga vëllezër besimtar që vinë nga jashtë, nga Kosova, nga Macedonia dhe nga gjithë trevat shqiptare, të jenë objekt i thithjes, tërheqjes, sa asaj literaturët të nevojshme për edukimin e fëmijëve tanë. Vetëm kështu, mundemi ne si prindër të përpiqemi që të orientojmë dhe të edukojmë fëmijët tanë. Sepse ndalimi nga e keqja, nga imoraliteti, drogave, nga poshtërsitë, nuk mund të arrijet vetëm në përmjet hulumtimit, dëgjimit, me shpirt, me zemër dhe me mendje, të këtyre këshillave të vyera, që kanë ardhë nga dietarët e kaluar islam, apo edhe të sotmit, nga shqiptar apo jo shqiptar, nga të huaj apo vendali, dhe jo vetëm kaq, por edhe orientimet, nxitjet dhe motivimet e jo muslimanve, që dhe më thonë, janë të dobishme dhe të vlefshme, janë në funksion të edukimit fëmijëve tonë, është e domosdoshme t'i marrim, sepse kur islami nuk e ka përmbledhur diturin vetëm tek një person i vetëm, vetëm tek një umet i vetëm,
vetëm tek një grup i vetëm. Për kundrazi e ka shpërndar në përgjithësi. Por e rëndësishme është që neve të marrim nga jo muslimant atë çfarë është dobishme dhe të lëmë atë çfarë është shkatërruese. Sepse fryma perëndimore mas shumëtit e i koncepton gabim. Ato gjërat dhe duke qënë se i koncepton gabim është e vështirë për ne pakëtën si gjematli ose si besimtar që të arrim të dalojmë atë qëfar është shumë pozitive në atë qëfar është negative. Pra ne kemi nevoj që këto potencialet tona, qoftë internetin, qoftë literaturat, revistat dhe gazetet, kemi mundësi që fëmijëve tanë t'ju afrojmë. E ai prind i cili e neglizhon këtë, ta di që është i humbur për veti dhe ka humbur dhe fëmijën e tij. Dhe nuk është e vërtet që këtu muslimanë besimtar nuk kanë kohë për të marrë me fëmijët e tyre. Absolutisht jo. Sepse disa thonë që s'kemi kohë, kemi kohë në zanën. Në qovë se një prind, qovë se një krye familjar, po që nuk është prind, po është krye familjar, mundet me qenë. Punon 5 orë në, dhe 5, më falni, 5 ditë në javë, nga 9 orë bëjnë 45 orë. Mirë po, një javë nga 24 orë, bëjnë 168 orë, e 120 orë tjera që nuk është në punë, pra që nuk punon, nga 160 orë. 120 orë nuk është në punë, prindi, është jashtë punët, ku i kalon këto? 120 orë. Pra, problemi nuk qëndron se prindi nuk ka kohë të merret me fëmijën. Problemi qëndron sepse prindi e ka neglizhuar ndajtjen afër të fëmijës. Prindi e ka të vështirë që në televizor fëmijës ti sqaroj, ta këshilloj se pse një film është i dobishëm. Pse mundin me qenë i dobishëm? Mund tjetë edhe i dobishëm. E pse është i dëmshëm? Prindi priton që për një, po themin një konkurs, një program televiziv, ti spjegoj fëmijës se ky është i dobishëm për këtë arsye, këtë, dhe është i dëmshëm për arsye tjera. Pra, me një fjalë, problemi është tek neglizhenca e prindërve, sepse nuk kanë durim, nuk kanë atë vullnetin e fortë që të qëndrojnë pranë fëmijëve të tyre, për t'u asqaru, për t'i bind ato, e në pa mundësi për t'i bind ato, përdorin mjetet e imponimit. Që do të thot, bane këte ose mos e banate. Fëmijët tanë, veçanti sot për të armen, kur nuk do të bajnë vaki, që do të binden, do t'ju binden urdrave, deri sa ato të mos binden se pse është e mirë dhe pse është e keqë. A në momentin që ato do të binden që kjo është të dobishme dhe kjo është të dëmshme, atëherë ato do të arrijnë të fillojnë të kuptojnë. E kur të fillojnë të kuptojnë, do të nisin të ndryshojnë. Dhe kjo është e kërkuara prej nesh. Që fëmijët tanë të nisin të ndryshojnë prej nga negativja, të nisin për nga pozitivja. Prej nga dobishmja për tek ma dobishmja. Prej të nga ma mira, dhe më dhëtë bat edhe ma mirë. A këtë, ato nuk mund të bajnë vetë vetilë. Sepse mosha tyre, koha tyre, sfidat me cilat përballen janë tepër të mëlaja, më të mëlaja se sa mundësit dhe potencialet e tyre intelektuale, se sa kapacitetet me cilat dhe më thanë, ato janë ose posedojnë. Me këtë rast, unë dëshiroj të them që në qovë se prindrit nuk japin modelin e një shembulli të mirë, shembull të mirë, në përzgjedhjen e shoqërisë së fëmijëve tyre, prindrit do të dështojnë. Prindrit do të dështojnë. Pse do të dështojnë? Sepse shembulli më i mirë për të marrë është ai prind i cili krijon shoqëri, krijon njohje me shokët e djalit të tij, me shokët e vajzës të tij. Çfarë duhet të them me këtë? Me këtë duhet të them që prindi duhet të jetë i njohur në detaje. Me aty se fëmija i ti nga vete, ku shkon, me ke shoqërohet, pse shoqërohet, si shoqërohet. E në momentin që prindi e ka këtë informacion, ai është në gjendje, do më thanë, ta orientoj fëmijën se me ke duhet të rritë dhe me ke nuk duhet të rritë. A në momentin që prindi nuk ka asnjë informacion, për shoqërinë me cilën jeton djali i ti ose vajza ti,
ai nuk është në gjendje që t'japin këshilla, sepse nuk din. Prandaj ka thënë, jeta s'duhet kur s'din gjallë. Qa të më thënë, jeta s'duhet kur s'din gjallë? Pra je i turbull në vetë vete, je thjesht shërptor i djalit, nuk je edukator, e në mes edukatorit dhe shërptorit, ka dalim rrinësor. Ka dalim rrinësor. Prandaj preferohet, nxitet, kërkohet dhe motivohet. Që prindi të jetë i vëmendshëm për çdo fjalë të fëmijës. Për çdo veprim të tij, t'i kushtoj vëmendje sqarimeve, interpretimeve, por edhe natyrës bindëse, nga mënyra dhe praktika e prindit, nuk duhet të jetë imponuese, por duhet të jetë bindëse. Mirë, por për të arritë këtë nivel, për ta bindë fëmijën, duhet dituri. Dhe pa dituri nuk mund të arrish atë fëmijën. Prandaj Islami ka nxit dhe ka motivu, ka kërku dhe ka obligu ndjekjen e leximit, studimit dhe të hulumtimit. Një prind i cili është i pa shkollë, mundet të jetë i pa shkollë, pra me një shkollë të vogël, pa themi ne, 9 klasa, 10 klasa. Mund të tolerohet, sepse të mos dish nuk është turp, të mos dish nuk është turp, ama turp është të rrish pa dit, të rrish në atë heshtin tanë, të mos e vrasish mendin para zgjatë. Edhe kjo është dëmi më i madh. A prindërve nuk ju kërkohet që të lexojnë volume të tëra? Jo, absolutisht jo. Por ju kërkohet të paktën të lexojnë disa literatura orientuese, nxitëse dhe motivuese, që kanë bënë me mënyrën se si fëmijët tanë mund të edukohen dhe mund të shoqërohen me njerëz të mirë dhe me njerëz të devotshëm. Dhe pasmirit nga mund të fillohet është edukimi islam. Sepse sistemet e tjera të edukimit u pa punët që do të përëndojnë si që pa përëndojnë dhe përëndimi bashkë në to. Prandaj, është mirë që të shfrytëzohen situatat dhe më thanë qoftë në Zvicër dhe jashtë saj. A unë mund të them me bindjen e plotë që në këtë vend, në qoftë se prindrit në përgjithësi, po dhe bashkë ato dhe fëmijë, do të kenë njetin e mirë për të kërku hajrin, dobin, vlerat dhe mjetet për edukim, do t'i gjenë pa tjetër. Që krahas sherrit, krahas ligësive, krahas lirisë të shfrenuar në këtë vend, ka dhe hajrët mëlla. Dhe i menqër është ajtë që i kërkon këto hajrët mëlla. Lusim Allah në madhruar që neve në japin mundësi që të edukojmë vetë vetët tonë. Pastaj pas vetë vetëve tonë, fëmijët tanë. Prandaj, ne atë mesajin tonë, për të afërmit tonë, për vëllezërit dhe motrat tonë besimtarë, e përcjellim nga shpirti, nga zemra dhe nga mendja. Le të njohim problematikat spari, se ku qëndrojnë problematikat. Të njohim shkaqet se pse kanë ndodhur këto probleme. Të njohim edhe pasojat të cilat i sjellin këto problematika, si alkooli, droga, imoralitet e tjera, pastaj të përpiqemi të gjejmë shërimin, të gjejmë atë ilaçin efikas për t'i arritur ato. Dhe ilaçi më efikas është që neve të përzgjedhim nga sistemi edukativ islam edukimin moral, shpirtëror dhe shoqëror. Lusim Zotin e madhruar që të sotme në fëmijëve tonë ta bëjmë më të mirë sa të kaluar në tyre. Të ardhme në tyre ta bëjmë më të mirë se sa të sotme. Po edhe bashkë me ata dhe neve të na japin sukses, të dim, të dallojmë se çfarë është e keqja dhe e mira. Dhe krahas saj që fëmijët tanë t'i orientojmë nga e keqja për të ke mira dhe nga e mira për të ke mira. Lusim Allah në madhruar që neve të na bajnë, që të dim se si t'i përzgjedhim shokët e fëmijëve, edhe ato bashkë me ne. Dhe të jetojnë ato me një shoqëri sa ma islame, sa ma të moralshme, në mënyrë që të eliminohen pasojat dhe damet e një edukimi apo deformimi të tij realitetit të hidhur. Unë shpreh bindjen e plot që muslimanët, më thënë, e Zvicrës, po dhe në veçantë dhe shqiptarët, kanë potenciale dhe mundësina të mëlla që fëmijët e tyre t'i edukojnë me moral dhe me besim, por e rëndësishme është që kur nuk din të pyesin. Pasi që të mos dish nuk është turp, atë të rrish pa ditë nuk është mirë. Lusim Allah në madhruar që gjithëve të na japin mirësi dhe marësi, kudo dhe kurdo herë. Ju falenderoj, selamun alejkum, rahmetullahi ala.